Dita e sotme shënon përfundimin e fushatës zgjedhore. Kur kemi mbërritur në finish të këtij procesi, kandidatja për kryebashkiake e Partisë Socialiste Valbona Sako ka rezervuar një falënderim për të gjithë, në mënyrë të veçantë për ndjekësit e saj. Ndjesia ka qenë që në fillimet e para, në takimet e para shumë pozitive. Dhe më ka përforcuar mendimin që qyteti jonë është një qytet jo vetëm i bukur, po dhe me njerëz shumë të mirë. Ndaj unë falenderoj sot të gjithë pa përjashtim, ata që më kanë ndjekur në takimet e mia, por dhe ata në përmjet kamerave, për durimin dhe për disponibilitetin për të qenë në takimet e mia live. Zonja Sako veçon mikpritjen e qytetarëve durrësak, e cila e ka shoqëruar gjatë gjithë fushatës së saj zgjedhore. Mikpritja e tyre më kanë, edhe pse në një muaj shumë shkurt, kam konstatuar që më njohin, kam konstatuar që më duan, e kjo është shumë e rëndësishme për mua që 30 qershori, bashkë me një fitore të Partisë Socialiste, të vidhe me dëshirën e tyre për të më pasur zërin e tyre, si shërbyese e tyre, dhe si një qytetar e parë, që në çdo ditë punës së saj do transmetoj ndjesitë e tyre. Dy shtyllat kryesore të programit të kandidatës për kryebashkiake janë transparenca dhe aksesueshmëria. Si që kam thënë dhe në fillim, por që tashme kam kristalizuar, e para do tjetë transparenca dhe aksesueshmëria shërbimeve që do të thotë, nëse unë do të marrë një, do më adresohet një problematik, qoftë edhe një sugjerim për të mirën e qytetit tonë, unë do të avë direkt në zbatim. Dhe gjithë kjo do jetë në funksion, si pike dytë, të gjithë të mirës për qytetin tonë. Kandidatja e të majtëve në këtë zgjedhje vlerëson si shumë të rëndësishëm bashkëpunimin me qeverisjen vendore, pa mbështetjen e së cilës nuk mund të realizohen projekte të mëdha. Është shumë e rëndësishëm sepse qyteti jonë zhvillohet, të modernizohet me projekte të mëdha, dhe që për shkak të vlerës së financimit që kanë projekte të mëdha, qeveria shqiptare duhet të marrë pjesë në financimin e projekteve për Durrësit, por pse jo dhe të gjithë Shqipërisë. Në fakt, projektet e fundit kanë treguar që qeveria na ka në fokus dhe që do vazhdoj me gjitha projektet e mëdha për Durrësin. Sigurisht që gjitha këto janë në funksion të përmirësimit të përditshmes tonë në qytetin e Durrësit. Por cilat janë arsyet pse qytetarët durrësak duhet të japin vot besimin për të drejtuar Bashkinë e Durrësit gjatë 4 vjeçarit të ardhshëm, alternativës që ofrohet nga përzgjedhura e forcës më të madhe politike në vend? Unë kam shërbyer këtij qyteti për 25 vite. Dhe kam treguar që marrëdhënia me ta është një marrëdhënie natyrshme, jo e sforcuar. Sigurisht që e kuptoj që të lidhësh lidhshmërinë me psikologjinë njerëzore është një marrëdhënie që hera herës ka dhe ato problemet e veta, por kam të reguar që me përkushtimin tim, me mbështetjen e tyre, ja kemi dalë të 25 vjetë. Besoj se edhe në 4 vitet e ardhshme, marrëdhënia jonë jo vetëm që do jetë e tillë, por edhe do përmisohet, sepse ndryshon qasja, ndryshon perceptimi jonë, dhe në fund fundit si individ evolojmë dita ditës. Qëndrimin e kandidatës së Bindjes Demokratike, zonjës Sakollari, në përballjen e pak ditëve më parë, zonja Sako e përcakton si një moment që duhet lënë pas. Në fakt jam pak e çuditur nga qasja e kandidatës, sepse deri në atë moment kemi pas një në largësi sigurisht, sepse nuk njihemi, një marrëdhënie që e transmetojnë gratë, që janë njerëzore të cilat e kanë në brëndësi qetësinë, punën, dhëmsurinë. Dhe në fakt nuk shkoi ashtu siç e prisja, por sigurisht edhe fushata ka bërë lodhja, ndoshta nuk dua ta lë atë në atë ditë. Pra nuk mendoj që kandidatja tjetër këtë e ka qasjen e përditshme të saj. Sigurisht që unë nuk e kam për sa kohë e konstatoj. Pyetja son se ku do të jetë Valbona Sako në datën 1 korrik, kandidati e Partisë Socialiste i përgjigjet. Por që të ndjek një procedurë ligjore, merr formë me datë 30 korrik. Pra duhet të ndiqen procedurat mbas numërimi, vendimi i gjykatës i cili definon vendosjen e kryetarit të bashkisë pas procedurave ligjore. Por sigurisht që gjatë kësaj kohe do mendoj për do të bëj disa ditë pushim për të qartësuar idetë mia, pse jo edhe një staf i shumë të ngushtë në ditët në vazhdim.
Firmën e parë si kryebashkiake, zonja Sako do të dëshironte ta vendoste për hapjen e një zyre shërbimi për qytetarët, duke ju përmbajtur dy shtyllave kryesore të programit të saj, të paraqitur përpara zgjedhësve gjatë takimeve të zhvilluara në kuadër të fushatës zgjedhore. Do doja projektin për shërbimin e zyres së shërbimit për qytetarët në bashkinë e Durrësit. Dërsa vlerëson se në institucionin e qeverisjes vendore do të ketë hapësirë për të gjithë grup mosha dhe të gjitha kategoritë nëse do të rezultojë alternativa fituese. Në bashkinë e Durrësit do gjejmë veten të gjitha grup mosha, po dhe gjitha kategoritë. Sepse shoqëria ka nevojë për të dy, dhe si shoqëri ekziston duke qenë të dy palët, por në perceptimin tim është edhe të shumë udhëzve dhe liderëve më përpara, gratë punojnë, burra drejtojnë. Por me sa duket shoqëria jonë është emancipuar, aq shumë sa sot jemi në nivellet 50-50, pra gratë edhe punojnë, por kanë mundësi dhe drejtojnë. Një fushatë zgjedhore e cila si për çdo garues, ka rezervuar dhe momente të qeta, të cilat zonja Sako ka parapëlqyer t'i kalojë në shoqërinë e tingujve. Unë kam natyrale këtë, edhe në orët e vona kur rria në zyrë, kisha një album timin që e dëgjoja gjatë punës, pse mos ta them që dhe kur isha studente, përqendrimin e arrija vetëm me muzikë. Unë dëgjoj shumë muzikë të gjitha llojeve. Jam një dashamirëse, po në qoftë se këto momente kisha nevojë për pak qetësi, do doja të dëgjoja Radetski Marsh, edhe më mbrapa Dimitri Shostakovich me valsin numër 2, për të na qetësuar pak, pse jo. E qetë dhe sigurt në fitore, pasi siç vlerëson edhe vetë kandidatja për kryebashkiake, është pjesë e skuadrës fituese, Balbona Sako ka mbërritur në finishin e fushatës së saj zgjedhore. Fjala e fundit i takon Sovran.